Forcimi i bashkëpunimit dy palësh në fushat social-ekonomike, arsimit, turizmit, sportit dhe trashëgimisë kulturore ka qenë në fokus të takimit të përbashkët në mes kuvendit të komunës së Gjakovës dhe këshillit bashkiak të Shkodrës. Vizita juaj sot është guri për bashkëpunim të mbetëshëm, është ura që forcon me te këto lidhje. Është një mesazh politik njerëzor. Binjakëzimi dy qyteteve tona ka hapur një portë të re komunikimi në një mur që për shumë vite na pengoi të shihemi dhe të komunikonim. Ne do të diskutojmë për mundësi të reja bashkëpunimi, bashkëshkëmbim idesh për mënyrën se si mund të ndihmojmë në zhvillimin e mbetëshëm të qyteteve tona dhe si mund të bëjmë më atraktive ato përmes eventeve. Arbëresha Kuçi, kryetare e kuvendit të komunës së Gjakovës, teksa buri theksin tek bashkimi edhe më tepër i dy qyteteve, tha se jemi sfiduar shumë që nga koha e pavarësisë, por nuk i kemi lënë hapësira zhvillimeve që na dëmtojnë proceset dhe projektet tona. Rrethana të reja të jetës politike që kanë për qëllim krijimin e platforme për zhvillim ekonomike e procese të tjera që na mbajnë koherent, na shtyjnë të takohemi sa më shpesh, sa më afër, sa më përzemërsi e sa më sinqeritet për t'ia lësuar njëri tjetrit vështërsitë që na jep natyra punës apo edhe realitetet e reja. Ky takim erdhi në kuadër të një vjetori të binjakëzimit mes Bashkisë së Shkodrës dhe Komunës së Gjakovës, dhe qëllimi është shtrirja më tejshme e bashkëpunimit dhe forcimi i marrëdhënieve mes dy qyteteve si një mundësi e mirë për sfidat e reja. Kjo në kuadër të rrugës së nisur të integrimit evropian për të dy vendet.